La Po kali. profe, po ku je ti marun, ku je s'ke? Mate, mate me mate me të Aronit, Po i pse mate me e, një babalës. minut, një minut. Jo, po E, zot, hapën s'ka Aronit në dhe në Aroni s'ka ça matu, po punë ajo. La Jo, lepi. jo, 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 dale tani. Ja, ja, ja. Tani na ke dal. Drejtor, pse e mat me babalin e se mat me të Jo, Aronit? jo. Mate me ata që ka në Amerikë, o shok, se Aroni u pa punë, se Të ka në me Amerikë në se kemi Islandë të matonë burra se nuk kanë aq Se larg. ka me në Amerikë, sa po. ai- Po që Amerikë s'ky na e Ma thuni më atë emrin e tij, si ma ma konsultoi Kosovë si. ma thuj një personazh TikToku që del kështu si punë. Ah, me atë Meti se ka ai. Mojsia, Mojsia. Që kur kërcen Ja, i ja, kryer. po, po. Mojsia, apo thonë Mojsi. Arbeni. Ore, po daj Arbeni. pastaj, o. Arbeni. Daj pastaj, po mos shani njerëz o vlla, mos shani o shok. Arbenin, bravo, bravo, mate me Arbenin, o shok. Me Arbenin Arbeni Rexhën. Rexhën. Kush? Ky e A të ka mas me Arbeni mate Rexhën. mate me Arbenin Rexhën, se për mua e di se ma merr, ma merr në tavalin, shok. Se ta merr drejtori, thua? Po, po, në qoftë se Po do me profe, marrë. e, profe me stil, o profe. E. A do me marrë, jo, po, Po po, ve syzë baba kime këtu pamje, ve syzë. Ore, shoh mirë dukesh, je Ah, fiks. mirë duke, po Je ve je ve bër, syzë je dhe një bër herë. fiks me kollaro. A e ke a e ke la, a e ke la turnit para kollares teme? Qa thua ore? A e ke la turnit para kollares? Hajde, hajde shprej, hajde, thuhet Ore. edhe kjo shprej, e? Kjo shpreha është shumë e bukur. E ti mirë që ke larë kollarën, po bythën e ke fshirë apo? O bajo, o, o, o babale, do më kujt me drejtorin ti, ty atje aty ku je ti na të ka rani sapun? Më ka ra. A a a, a të ndihmoi Zezaku? Jo, ishte motra jote. Motra jo, nuk ishte motra jote? Tash i do me ta Ai, qira. jo, sa po sa më bërë Do me të qira me për o, le ta la me me çame vari kanë, ik ik me çame, o ba. Do të shkërdhej le Europa le me ku je çame. tani do ta E, qi motrën. Qi, A pse- bësh le, le, me Qa çame, të vari them? trapin, me Aty ku je çame. tash i mbaj mend, do ta qi motrën apo jo ty? Me çame vari trapin. E, Dilja se i shkërdheu, minut, i minut, i minut, i minut, i Dilja minut, në live-in, rraçir. i minut, i Dil minut, jashtë tash. ere. i kanë i minut, i minut, Dil jashtë. i minut, i minut. Dil i minut. jashtë, dil për I jashtë. minut, se s'kam marrë të Dil muzikë me për njerëz, jashtë. i minut. Dil për jashtë ere. Nuk dal për jashtë, Ma, po, i minut. drejtor, Mbaroj Dil live-in, për unë, jashtë, mos çaj kari po hec. Mbaroj një herë unë Dil fjalimin, për mos na jashtë. dalë për live-i. Mbaroj një Dil herë për fjalimin. jashtë, dil për jashtë Mbaroj një kar, herë dil për fjalimin, mos jashtë. na dal për Dil live-i. për jashtë. Mbaj mend pastaj qiva rob, dil për jashtë po them, dil jashtë. Mbaj O, mend çka Po, më po, po, drejtor, Mbaj po, mend, falja, Po i minut, o, i minut, se Mbaj të shat, mend. e shava, më shajti, e shava, më shajti, i minut. Mbaj I mend çka minut, më Po, thotë. mirë, i po, minut, i minut, Dil jashtë. i minut, Ore dil jashtë, ore, dil i jashtë. minut, i Dil minut. ore valla. jashtë, ore. Ore, Ma Dil ba, jashtë. se një Allah se për Ore, zotë, dil a budalla jashtë. thjestin për futje. Po jo, alla, se ky vetë filloi të shalla. E në dhe mos Po, e po, të po, shall. po, Ku ti po, përmend po, tina, po, ku ti përmend gjërat e shtunë, o shok. Tash ti di, di shakati? Valla, o shaka me, o shaka e Ha? Roma e që the tina. Qa Po, thash? ti- A më ke thonë ti mu kur ti bësh shaka të Roma, ti kthesh shaka të Roma? Pse se pranon si shaka në Romë? Po qa thash unë ty, ai qirën në mbyth, pyeta unë ty? Qa thash unë? Valla, se qa Po the vlla, ti, dil o jashtë, më po shumë them, dil mirë. për jashtë, dil jashtë, është, E. dil jashtë. Mendo qa the Bone, një herë, bone dil jashtë. presion. Mirë se të rregulloj unë, pa, Drejtor, dil jashtë. drejtor, shikoj Këtë se po, më e më ka bëjnë, bërë se valla. nuk Ore kam rregull, në tu, do ta e shohësh. rujt tu Do në rregull do re. ta shohësh, do ta shohësh. Ne na Po për sa të shesh bësh, si po jam. të të bësh. Do ta shohësh. As Edhe ti do pse- i pari, ti je Gjoshi, se s'kam bërë ndërmend të bëj shumë budalliqe, po ti ti je ti me rap shtëpi, po të bëj be, do jesh i pari që të bëj shembull, po dil jashtë. Do ta Jo, shohësh. valla, nuk ka nitur, nitur Ore, po të bëj be tash me në familje do jesh i pari që të bëj shembull, se s'kam dashur kështu gjëra për live, e kupton se s'mjef mirë. Valla ti vetë Kështu që do dil më për bësh jashtë. Aroni ti Dil atë. jashtë, o shok. Dil jashtë do flasim, ç'ke, dil jashtë. Na tha, unë çfarë tha? O, do, do më bësh si puna jote kjo atë. Po s'ka shok, do më bën si ai, sa Ore, i ka. dil për jashtë, ore. Uva më të forta më djathtë. Kur do shaka, Ja ka djali keq në zotë, më Jo, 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 çosh kjo Jo, jo, intriga. O, o, drejtor, çka ka djali intriga. Jo më Edhe intriga. kështu. Se ja intriga se vetë filloi të shaj pari, ta ktheva Vazhdo, shaj. Vazhdo, rregull. Edhe kështu. Vazhdo se do ta shohim, mos e vrit mendjen. Po si Vazhdo do shaj shaj prap. Nuk shaj Vazhdo, o shok. shaj, uno, vazhdo. Shave, Vazhdo. shave ti pari. Jo, jo, shave Shave ti. ti pari. Ore, Ma ke mos do më thoj mos borxh? shave ti pare, re, se jemi Ke këtu shave katër ti burra, po pari. hec. Ke O shave shoku, ti e dini pari. kuptimin, e dini Ti do edhe kuptimin me di. shave ti pari? E dini në kuptimin ditë ka rënë sapuni? Valla, pse më shate ti mu ka E di e në ke- e ke kuptimin bëthën? ka nërë Pse- sapuni pse- apo jo? Pse e përmene bëthën? E di në kuptimin ka rënë sapuni? Valla, pse e përmene bëthën? Dil për jashtë. E lam këtu në në shajti i Jo, pari, jo, se një lëm, minut. po e dakor se do ta lëm, po dil, vazhdo. Ta them për u- ora u di me thënë me dal hakut. U di me Ore, thënë me hik, dal o hakut. shok. Dëshi ti vazhdo, nëse ke planet tuaja, vazhdo ti, nëse nuk më di në Në rregull. Hajde të rregullojmë, hajde. U di me thon kaq. Di me Mirë, thon. hik tash. Savi i pari. Përmende diçka me Prothën? O drejtor, drejtor, a mundem me diçka para se me fut? A po i kërko falje 5 herë para se me dalë për atë? O babale, më falë o babale se ta i kalova gabimin. E kalove ti, e kalova unë, po Po le ne që kalova, kalova, ti ma bën hallall kur po janë fjalë dhe. Babale, ma bën hallall, e lënë këtë muhabet. Ik o shok, ik. Hajt, kalo mirë, natën e mirë. No. Me thënë drejtën, e, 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 të për jo, babala ma, me, nuk ka tip që shonë gjithmonë, a tip shumë për burë, a tip ti ka pështu. Po vlla, ai do të bësh shaka Xhoxhik, ai di të bëj, ai do të bësh shaka, po nuk di të bësh shaka. familjen i kë, i kë nuk e E kupton? Kështu janë, kështu janë këta tipa, vlla. I fut i respekton, tash unë i them hajde ke fshi bythën, ai thot kara sapuni, ka. Po e di se ta për punën e kollare, sa të ja kam pasur, më bet kot, e di se të thonë ti. A mu i kësa për të rrojë, për atë punë, mos e rrujë, të din më mirë se... Po s'ma bëni më rrujë, se valla kam marrë dorës gjitha, kupton? Ai e po shoh familjen se din as kuptimin asaj fjale. Do kap në njërin nga këta, valla, do kap në njërin nga këta, se kupton se kanë bërë radhë. Do kap në njërin ta marrin vesh. Ja din, po ta jap me bin zot se nuk e din veç e kanë gjumë komente një punë sa punë se çka do të thonë ai se din po. Ta e punë me jetë, ta ti më do të ti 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 ai e bën s'plasi me çaj. Më zgjuar në në gjumë më fare. Çe ti ve? Këta janë mësu shajnë, këta janë mësu shajnë për live njerëz këtë për lidhje, pastaj thonë hajde më fal varikari, e kupton? Po, të thua më nuk ka nuk ka shnjojë, mora. Në më ime të po, po folin budallaki e po. Për familje foli e fali. Ai ashtu vetë ashtu edhe kur ka hyrë me mua në live e kupton, ka dashur të bëjë atë rolin e të zgjuarit, po unë s'i kam dhënë rëndësi, e kupton, e kam. Po, shok, njoj, po, ka pe, pe Vjen ja plu pushkën krye ose diçka domethënë punë sa punë veç kanë gju komente. Sa ditë për burgaxhi, komentuesit nisin se sa punë din atë histori edhe edhe ky ka mësu për mend se do të bëhet çfarë domethënë. Se ai hiqet si djalë i sjellshëm shumë, nuk hiqet si djalë që shanë. Nuk ka më i keq, nuk e meriton të rrame, na jem të kërkoj falje, në gjuhë mua falje. Ç'është në gjuhë për Zotin e madh duart e mia tuat janë. Unë kam respekt për ty, se në jam burg apo, sa është pak një burgaxhiut me me tonë atë burg në shtëpinë, mi përmend këto fjalë, pa e s'di çka është. Me me ta thonë atë fjalë se meritoj me më fal, se unë e di çfarë do të thonë. Po, ai budallaki e sipër. Zena, se e shofer autobusit më, të në aru. Po ato me 400 lek bileta ra. Bileta një në autobus. A zena, ma po për zotin. Me 400 cent. A zena, ra. Po jo se biletën e paguan pa hyrë, hyn në autobus pa biletë. Pa biletë. Lere, që mos komentoni më, lere, mos e lere, lere, mos komentoni më këtë pa lidhje, lere se. Tu jemi. Dhe na, është shife vetë ba, se ti më mirë. Je, qana ka gjë, që ishim duke bërë muhabeta në në na i gatërroj. Pjesë i djallëzum, ishte me, me pajmë, se ishte i djallëzum, se po ka rënë të ke me ty, sot do të mu rujt, domethënë, duke ku me djeg pak, dike, kur të në mirë, mirë, hollu, hollu, dike pak të ke, por u më marrë unë. E ka bërë, e ka bërë, edhe ka, e ka hyrë në live më parë, ai edhe më ka hedhur llafe mua. E unë i kam thënë mirë, mirë të keqin i kam thënë, në rregull, vazhdo programin. Se s'kam dashur fare që t'ja kthej. Se e di si është. Është tip i lezetshëm kështu, do të bëj të zgjuarin fiks. Alle, alle. Të tonë, të tonë e kena i këtë në TikTok, do na me bon pak atë rolin e Mirë, kemi po, gjë një sekond, ka raste që edhe bëjmë ma pa mbra. Po, jo, jo, duhet duhet me ditë se ku e jem të kuptu unë. Qëndrojmë dhe te qyfyrja, nuk i shtym gjërat më tutje, ngacmojmë një tjetër. It's boss i thot po të shan. Motrën jo, jo, pidhe që ki njëna It's boss. A doni kështu ju? E ka dënë live shifsha rracën pidhe. Ku e peti që po më shan? Pse doli? A pe nu për zotën, e ka thënë budalla pjesë. Ose është live fare vëlla, po komentojnë këta të shajnë, janë këta që frynë, e kupton? Dhe janë këta komentuesi që pa lidhje dhe thonë të shan. E kupton? Ai s'është live hiç, po, të shan, po, e kupton? Po çfarë tipash janë këta be? Gaboi, gaboi, edhe vetë ka kuptuar tani që ka gabuar. Për zotën, po ai u fut krejt, u fut të betu mu. Po, thaj me të shara, tha jo, jo, da. E çara ka gjero me të shara, tha jo, jo, dale, dha, dha, dale, dale, jo me të shara. Po nuk nipet as për shami ai më burr, se ajo hall. Po ka dalë nga live pra se ka edhe pash që ka dalë. Anullim loj, jo vlla, nuk quhet goli. E ka sha WhatsApp, e ka marrë WhatsApp kë. Po valla, këta duan dhe vëmendje, po nuk dinë se si ta marrin në rrjet, e kupton tash? Vjen këtu, ai po ka bërë shaka edhe më përpara, po bën shaka të ekzagjeruara. E kupton, i kam thënë ore shok, do të bësh shaka mos i bëj kështu re. Fol da më mos bëj si tipi shkath kot. Bëj dhe aty ku di dhe lëre kaq di kaq mban, mirupafshim. Por ai të tha një dy tre herë o bajo, bajo, ty mos e dinte se ishte me bajon ai. Kishte emocione o valla. Ka fole budalla ki e sipër, prap zoti se ka dita çka ka. Jo, jo, se nuk ishte nga ata që i hinë shumë. Ore nuk shan ai nëpër live jo valla, po problemi që ndron që ata që tha valla, gjë shik, ata që thot ai, e kupton, është shumë e rëndë valla, e kupton. Po, po kush e din po, po e Tashi, di ai nuk e di për shembull që unë mund të kem këtu për shembull 30 sham, po më shumë që si ka as plaka aty në shtëpi, e kupton? Është batutën dhe hojë si asja, asja kuptimin si a di. Para jush ishte me bajon, thotë nuk mbaj dënimin. Ka shërat. Ndorje. Ishte vesh edhe me kostume, vëlla. Edhe në fund do të vetë e fillove thot. Por e kono, ma sille si edhe një herë ta sqaroj sille si e kishte. Unë e kisha llafin që kur i thashë ke fshirë bythën, ishte në kuptimin që ti ke vesh kollaren, po ke bërë dushën e kari. Jo ishte ideja. Kuptova më. Po sille si dhe një drejtorin sille. Çoj edhe një live. Kush e futi atë? Ti vetë e fute bale? Po vetë e futa me gjithë atë që do. Vetë e futa Për zotin nuk është ai prap. Për të E po ke fut tjetrin ta vjen tjetri ta këput. Ti më pa fut na na kishim na kishim mytë edhe ne pa malja. Po mos u se fut vetë. Po çfarë gjeti? O, a fute, fute, e falja, ka ta njati i falja. Ke tjerë më shumë dhe më i toj. Nisja një çik live, nisja një, po duhet vi këtu e të shikoj live-in që të vi prapë vëlla. Po e ke sigurt se ashtu. Faleminderit. bro. Futu, o, o drejtor, futu, se këtë herë e ke ke pështu. Sa është ditë festa. Ata o zemër, Live, hajde. sa i mora. Për zotën e sa të bëra, zot të Shive, shive fije këtu dhe komentojnë qesh, qesh drejtor qesh. Mshave dhe qesh, e? Leve drejtor, budall. Jo, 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 po lere po çik çdo po ikën po lere se o shok lere se duhet të më Do lajm. të shikoj shumë sportive. Dale, dale, ta shikojmë çfarë mendimi ka pasur edhe. Prit tash e Për e zotin babale. se ka sa. Po po ta bëjnë vetë familjen nëse ka kuptuar çka kuptuar. Ore ai sa filloi me të sharë, tha jo jo jo, jo dale, anu ti floj. Po mirë tha më. Ku je më bukurosh? E lam, e lam. Ah, më do ta vë, jo, kush e se. E le atë drejtor? E fillojmë nga e mara. E fillojmë nga e Shiko, mara. shiko profesor. Mirë mbrëma si jeni, si Një Po profesor, më bën 100 vjet do të më marrë fjalën para Po se fut vjeç. prapë rëp shtëpi, jo, valla. Normal. Po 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 drejtor ndodh- çka po si e kaluar? Mirë, si pa kaloni ju, a jeni Kërkoj mirë? falje në shenjë respektit e mbyll, o. Më i kërkova falje në Mirë mbrëma nga e para po prezantohet. Mirë mbrëma si jeni, si e kalu. Po nuk ka çunë e keq o burri po ka herë më rrugë. Ja, nuk e të Ere bale po dhe ti pa bale pse i bën këto gabime kështu. E, e, bravo. E, Bravo, zot, zot, e, e falje, baba. Jo, jo. Unë i lutem, gjo. Unë i lutem zotit për ditë i them. Mirë njohës për zotin. Ato të falë se nuk e Milioner. di aleke. Po, Bravo. zot, po, Po nuk i bona gjë më. Unë i lutem zotit për ditë i them o valla, Oron, mirë, gjaj i them, sekond, Oron, dakord, gjaj i them sekond. zotit për ditë o valla. Për ditë Gjaj na për sekond, natë. Oron. Se Para se të lë gjumë, Oron. i them o shok i them. Dakord, e kuptuam se më ke fut në burg. Dakord, nuk di se çfarë të them pse më fute. Po i them më herë, po budallin pse më sjell më burrë, s'më kthen përgjigje. Oron, gjaj sekond them. Nuk më kthen përgjigje o valla. Në nëse nëse unë jam fajtor, gjaj sekond, nëse unë jam fajtor, a di se kam frikë gjithë kohës rri me mendim që do më bojnë, se jam fajtor. Kur si je fajtor, e ke parasysh, edhe pse bën ai dëm ai gjë, prapë se prapë nuk je fajtor, o burr, apo kupton? Ama më ta themi diçka. Me të Vazhdo. dhëmë brit, me të dhëmë brit dhamin njësoj, si fajtor si po. fajtor. Po o burr, prapë se prapë je burr, është Ue, po ta them për zotin e madh me përtit, ah, oh, bërtet i soj. O si burr, për dhe gjë më Po sekond. po çfarë ti bësh o burrë? A, më, do, mos mos fol pra pash do Po dorë, mos shoh, fol pse. po po shoh si e tu dhi, një tu dhi. Po Gjë shumë ta pasi madh do të takoj, o Pablo. Lere Drejtori, Pablo vari drejt, nesër. drejtori di më thonë edhe kështu ne që nga sot e mapa Gjë e vëlla. O Pablo. Pash familjen, ta jap një këshill si si djalë pozitiv si je, se me kanë keq, i kisha thënë babales nuk je burr po se rrahe. Po ngjoj se thot. Sa e madh që është. Mate, mate fjalën, domethënë mendoj e herë ata lëshoj ajo, edhe lëshoje. Mos e lësho direkt. Mon. O burr, pa e është loja dhe bau. Po jo, nuk ka lojë se lojë si bën autogol. Gjëmu. Varja. Pasha zotë, mate fjalën një herë. bu. A ke pa ka si rri 5 minuta pa fol për frikë, jo, të mos përndaj më ta makirë, atë Po fol. debelena. Lere o. Po kur ka të kur çuk Pablo, robi i trembe, pare, normal që do do i kthesh ti o burr. Po mendoj e herë këtë, bu, këtë se je shofer autobusit me 500 lekë kapin ty. Ja, apo, o u më ke dhimbje, varet, unë du të bëj gallatë. Unë nuk e fal këtë se po më thon gjithë, po nuk qau ky live, po thon. Mos e fal, po nuk qau, thot. Po është Duhet këtë qaj, që ta pranoj tamam të falmen, jo kështu me qeshur, me të O qeshur. babala, u di me thonë ty kaq. O babala, di me thonë ty kaq. Nëse unë të kam faj, nëse unë të kam faj, ke çdo lloj drejte të mundshme. Nëse të kam faj, Dakor. E s'ky kush ua im të po të komenton thotë do të bëjmë follow me ty janë fan si jo thotë ku je thotë. do të vi kush e sot do vim në Shqipëri të dhjetor. Ore, ku je aty çfarë do të bëjmë me Unë are, duhet fol pa për ta një herë. Tani thot Pablo, ku je tani? Duhet pa. E, o babla, nëse një gjë se kam tuna. Jam kënd, më thot ky më adresë e erdha. Ore Lena se aty s'ka bët në Gjermani, është drejtori ty ta bët tek denoncim, u, u bën di me bënë këtë. Live regjistrohet, babale, që sot e mrapa drejtori nëse e gjen diçka gjoja më e vogël, drejtorin ke me bë ankesë në polici. Me pasaportë Me gjermane. rrop shtëpia tash i kam me të qi mbyll me vërtet, unë mbaj me çka kam A, bërë. do. Pasha familjen e tashur ke ka Tani, edhe. tani ju do të Me- rraf, me shti- ju do të me- rraf. Po unë i kam qi rop në pjell, jo polic ti të vesh ti, po ku do kari ty? Tani do rrifet me zinxhir. Thonë mallën e botës edhe Me porosita zinxhir mate do rraf tash. O, Tash më kemi kupton. rraf me zinxhir. O, o Çka shok, do të është hap gjë kari këtu. do të vetë polici? I thotë O këta. shok, u di me bë, O o, o polici thash. gjermani, o gjermani, gjë këtu tjere. Po Regjistroje. ngjot ti, po ngjot, vazhdo. Regjistroje. Regjistroje. Ky këtu më shau, edhe po u futu. Ja, ja, ky këtu më shau. Ja, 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 ja. Do t'ju Ja, ja. qi, do të Ja, ja, Gjermani, Gjermani, ky A morët këtu, vesh edhe Gjermani. Edhe ju Sa, morët avokat, Gjermani, do t'ju Gjermani, qi ky këtu më shau i pari dhe pastaj unë ju ktheva. Video regjistru, Gjermani, ky këtu më shau i pari dhe ky unë ja ktheva. Video Drejtori po bën regjistrohet mbrojtje. gjithë. Me drejtorin mos u kurse, drejtorin me pasaportë gjermane, Dakor, valla. dakor drejtor. Okej, Drejtor. okej. Po Drejtor. çuna kur ti bini, mos i bini për përsëri mi prish pasaportën, bini në kryq. Me rëmë shumë i madh, për I bini te kollari, te kollari. Valla, je i madh. Te Je, je, kollari. Aron, je i madh, për zot je i madh, Okej, a valla. a po më lejon ta përdori pak audiencën tonë drejtor? De- Audiencën tonë, ju që jeni të për drejtori. Te unë apo ku do jeni? Kush ka informacion për drejtorin, më shkruani në privat. Se i duhet babalit. të. Edhe edhe këte na na shkruajnë. Po e din, e din babalja burr, e din. Shkruani në privat, e di çka ka. Për zonë se çfarë. Ore, drejtor. Ose do japim pak adresën të vjen tani tek shtëpia në live. Ta marrë vesh. Vim Düsseldorf e ke, mund Düsseldorf e ke. Po drejtor, po ti pse nuk merresh me mua se ti ku rri fare, po merresh me babalen që e di ku je. E di Ti merre me mua valla, unë se di as ku rri, ti as ç'a bën, as ç'a bën. Hava i Ti di do ku. babalen, O, ba, o, ti babal, adresën. o, babalo çunë mirë, por vetëm se e O prishka Slim, me ka gjona. Ti dhe prit, o Slim, ma thuj çik adresën fiks ku rri ky zotëria. E linja 58. Ma thuj çik Slim fiks e ti e di se ku rri ky zotëria. Ma thuj. E, o profesor. Babale e di shumë mirë ku jam. o, E, e prishka me ca gjona të vogla, e prishka. Fale, fale babalin, fale. Që nga Lubek, Lubek, Lubek është, Lubek është o Pablo. Si e ke si e ke derën e shtëpisë o, drejtor? Kush e? Oho. Numrin e derës së shtëpisë ore. O babale, në Shqipëri do kthehem për përherë, për një disa muaj do kthehem në Shqipëri për përherë atje. Jo se se bën denoncimi në Shqipëri, por e bën më mirë në Gjermani, gjë mua. Ora, unë unë sa bëj presion se më të mua me ty, me tjetrën, me tjetrën, unë mbyllet live. Je, unë- Klevenje. Ma ë gjë. Numrin e O, babale. autobusit du. Numër Babale, babale? momentin, momentin që Ore. drejtori mbyll live-in, Një sekondë mbaron Pablo se se ky jo. punon me autobus. Nesër në mëngjes, se di unë, se kam unë njëri që e di Po, fiks babale, a ke autobusi ndrru ka numër? vëzë drejt hipën te autobusi ti, se e di me vërtet me rrop shtëpie. Nesër në mëngjes, çunat e autobusit, të rrafin të para njerëzve. Është i madh apo është i madh? Vallë është i madh. O babale, a më gjon? Alla. A ke ndru numrin e WhatsAppit? Ja kam ndruar. Respekte, E, valla. më që me bombë, Ma blam, çfarë jete? zinja, di ka shkuar me valla shkuar. Ta ta thojmë pastaj në privat. Jo, thash ta kryemi tash live. I tash më. Po, ë, Por e drejtor, po ç'pate e drejtor. Oh, erdhi, Oh, oh, e, e, erdhi Glandi, erdhi Glandi, le mos e rri thot Glandi se shoku im, po do përballesh me mua më thot Glandi. Oh, ma ne prashtuar. Erdhi Glandi, po thot mos e rri thot se shoku im. O, o, babale, je i madh. Valla je i madh, s'di ç'me të thonë. mo. Unë erdha, unë hyra në live për respekt, nuk erdha në live me një tuzim me ti më shumë. Në rregull, Po s'di me po folë, fal bashkë. Glandi. Ti vesh nesër ti japësh Glandit 7 pica. Nesër Glandi ka birra prej meje, ne themi edhe ke ti prej thotë babale. Glandit. I thoj i thoj i thoj Glandit, i ulën gjuj, thoj lutem fal. Glandit nesër, thuj me që, me që ka mbyll këtë lloj sherri, nesër ka Glandi prej meje. Drejtor. Glandi, po ke bëri, më thuaj, do të të gjuj nesër, do të bëj falë, të japi 7 Me vi, pica. o, I thoj faleminderit ai aty, i thoj faleminderit. Faleminderit, do të japi edhe 100 euro cash. Po s'ti dha? jo, jo, të 100 euro, jam të rëzdi, se jam të rëzdi, o, sa miku Pe- mi, e, o. 50, Mirë 50. të të jap drekën, e me, se do japonezin e, thot duke japonezi, thot. Okej, bëj abonin autobusit, mos paguaj lek. Ore, a ka sociale, nuk i plas fare për autobusin e ti. Në rregull, bëj diçka tjetër. Ore, e ka, do japonezin e, ai do japonezin. Valla, dakord, bëj ushqime për një javë ose për një muaj. Ore, ai do diu, ai do ai do dark drek e japonezi, e diu ç'do ne. Ore, E kam lere dorë se me ça një. don ai, ça dua unë t'jap atit. Le ça don Ça ai. do, ça do ti, na, ça do ti? Do t'jap 7 pica dhe 100 euro. Më rregull. E, me me video, do do i themi me video, i themi 7 pica do i porosit. Më rëp shtëpie gjë që unë të fala, po për Zotin e madh po të rrej, është një familjar im thotë unë nuk e fal, thot dajakun e ka të sigurt. Më rëp shtëpie s'po të rrej, tash unë s'kam çfarë më të bëj. E, u vara e lesh. Okej. Mirë, ngjoj sekond. Ngjoj, Ta bëjmë, aty familjarët tuaj thuj kështu. Aty më rregull, jena më shumë rregull thuj vazhdo. Denonco familjarin e atij të Jo, Gjermanisë. jo, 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 jemi nëse drejtori ka një Pablo, lloj pa, është Pablo, Pablo po thot. E një e njoh këtë. Në Pablo, më rregull, thuj Pablo se o Pablo. Përshëndet drejtori e para punës, edhe e dyta, nëse unë e Pablo, kemi nëse më erdhi te live im, më erdhi te live im. O Pablo, a je këtu në bëj një koment, tash apo je me sytë e mi. Se ka drejtori Po është aty gjithmonë Pablo, po he. Pablo, nëse unë e kam shajt i pari rënd babalen, hajde në të jep adresë, do vi valle për zot në mos, do vi takoj vetë. Nëse Ore. unë e kam shajt, nëse unë e kam shajt i pari babalen rënd, më jep adresën në Shqipëri, se do vjem dhjetor, do jem në Shqipëri, do vi takoj me durt e mia. A nëse babalja më ka shajt mu i pari nga motra, a aty vallaj, ik më mirë ne ka je e ne fol me babalen. Tjena, Gjej tjena, babale, po, Pablo. Pablo, shko gjej babale. T'jena në rregull. Jo, jo. T'jena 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 në rregull. Po mirë, o bëj kështu ti drejtor. Jo, nuk bëj asnjë gjë, nuk bëj asnjë gjë fare Jo, më. jo, dale një sekondë. Unë prani Do të nuk vi sa ai- asnjëri i pari. Prani thash në Aroni shparn, prani thash Aroni shparn, Aron nuk çaj më shumë se sa kuadri katrorit. Aron, a thash kështu Aron? Ore, Do shku ke me mua, shok shku ke me ai mua. do vi, do vi Pablo në. Muhabetin e do bëj, se katër veta janë në live, muhabet do Një bëj. se njëri ky sekond, o drejton. drejtor, drejtor. Do vi Pablo në emër të babales, e kupton? Oho, a është Një që sekondo. Unë unë Pablo si fola, me Pablo në mbylla muhabetin. Nëse ka A qëllim sqaroj unë pak tani kush shau i pari? Unë për veten time di që njëri më tha, të ka rënë sapuni, unë i thash po, më tha kush ta ngriti, i thash përgjigje kush ma ngriti, nuk shava. Ishim katër burra. Për aty, mene, për mene familjar. Nuk më intereson, a më the kush ta E, ngriti. në nuk më intereson, po, kur sa do të çaj. Më fali, sekond. Ma më Çfarë the kush ta përgjigje do ngriti. jepte? Çfarë përgjigje do jepte babale? Më thonë se Zaku ma dha sapun. A më the kush ta ngriti o zotri, unë dash përgjigje. Sa do thotë? Shava. Po do të ulte kryet për atë ai? Tani, Sa do thotë? bëre Po gabim, po bëre ky gabim. s'menon ky më burr, nuk menon, vallë, nuk menon. Jo, ti menu, me menu, menu ka shumë ti me thonë drejtën, çan ka njëri Po që. po nesër do mbledhi, do mbledhi Po azilantët burr, me nuk ka socialët punë të ta Glandit. menon as menon ku dëgjon, ne Glandi po thotë se ti je nesër me socialët, kështu që ne të gjetëm se ku je tash zotri. Oh, oh, xhanë më gjet mua, po do vim në Shqipëri, më burri dhe do vim në Shqipëri për zotin. Ti je fiksu me të rënë vëtërosher, do me të rënë të tërë. Jo vëtër, je fiksu. Ne e Ore, lamë nesër. Ne e lamë modet, po vetëm për inat, tash sepse ti po thun do ikim polici, tani e meriton dajaku, nuk kupton vllai. Ai meriton, pa pa e. Për të shtëpisë e meriton, për Zotin e madh, për këtë natë e meriton. E u u u pa pa në sina. Ore. O, se Do do ri, pse ç'më ç'më do ri të ngjoj presionet tuaja gjithkohës? Do mbrohem valla. Merru me Ti po policinë. thu, aty si po thu ti babale, ti po thu Allah, hajde shkojmë luftë ne, unë me shpata me mbrojtëse, e ti e drejtor hajde ndin mu tek për tek aty në me duar në Ti xhepa. ke pasaportë, no vlla, ke pasaportë gjermane. Ja, ja. kështu. Tani për momentin zotëria që thotë është andej këtej është në Nuk nuk përzi, nuk nuk përzi Tani për familjarë momentin unë ti, sot. për momentin ti tani je në Groven Bridge, sa është ajo. Për Ba momentin. me leshën bun, çon ta. Unë drejtori, Po, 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 ma çon do të WhatsAppin mu i tash o vlla ti. Po shok, drejtori, drejtori nuk përzi familjar tjerë, se ka më njerëz që nuk i përzi. Si me ta çu unë ty WhatsAppin tani si me ta çu? Nuk përzi familjar A ke tjerë. Instagram valla? Po, unë. Ma dërgon Instagram, viz poshtë babale dy viza. Aroni Pikal. Ah, okay, prit. Ma dërgo ti se unë se bëj të kopje valla. E, problem, Po, po, o do drejtori. i kanë kërkuar, Jape, po, o drejtor, Eno- jape të lashe vetes. Eno 11-ta, drejtori ka kërku falje, një, e dyta, nga shavet e pari, e treta, prapë po bën presion, do të çoj kushën. 2000 2000 followers apo? Ore, po nëse kushua vjen vetë, thare, nuk është e çon babalja, re, O, do i o, vetë kushua. kusho, kusho, po don ka qef me ju përmend emri kushos. Dash ka fam kushua. Kush ma po thotë o vlla, unë po marr një kile sapune po vi thot, bëu gati. Kusho thuj, kusho thuj, rri thuj mos u përzithet me këta punë se vre. Rri më mirë se nuk ke nuk ke nuk ke lidhje me ne, apo kupton? Dhe marr Ke unë lidhje, shpirt me babale thot. të ketë ketë lidhje me ne kusho ka drejt, apo kupton? Të ketë lidhje me ne, apo kupton këtu pjesë e live, ai shko kyna, a kupton? Të marr ut një tjetër se do se ka përmendur diçka e të shkoj unë atë radhë. Rria kush, rri parë sa të rria burri 10. Rria. Je, Mos u përzie kusho, mirë të thot. O, o para, rri, Jaron, jem rri se nuk ke punë me këta gjëra. Kur thot vet personazhi, o maru ky muhabet, je i fal, vjet ti do të rraf thot. E, po rri, po rri dhe të eksploat Ky Pablo dash ka fam, do të thon. Do fam, o fam Pablo 100%. Nuk ka punë kur thot personazhi vet, ky muhabet u mbyll ose i fal. E dil tjetri thot që do vi të rraf unë, tash ku ku ka kush? O shumë pa lidhje, apo kupton? Ora, më parë të që të bo, kop me të pyet. A, a dal jerë për jashtë se po e ki mund na njone. Jo, mos pun kam unë me të jeton në babali, no po. Po që je, je ti shkruaj privat në i gjë që të foli diçka, që të i thonë? Më të mësu në folë, zë zikër. Zë për folë. Po thot i pas ka erdhën këta po po kontrollojnë për telefon. Po rrirë si, o, o Aron, po rrirë si ti je nona për këta punë për ti s'ma. E, shkruaj shpejt të tiki se erdhën, erdhën kontrolli erdhën. E, babale, Aron, profesor, gëzohem që ishe me ju sonte në live. Je gëzu mirë, je kënaq shkretër. Jo, jo. U te kalu më shumë se ç'duhet vallai, nuk e pa ta bën plan me planifikim, nuk e pa ta bën mend çështo. Unë me babale kam hyrë shpesh, kam bë gallat, kam bë muhabet me babale, kam hyrë shpesh, kam bë gallat, kam bë shaka, po jo te i kalume. Nuk do ta mbyllëm tash jo Aron. E ka te i kalu sot, e ka te i kalu sot. Okej, ma qëni atë, pra, ma qëni adresën e babales saktë edhe drejtorit të Po jo, tij. nuk kam nuk kam nuk kam më domosdoshmë Pablo, të punë çfarë fare. që Aronin adresën saktë fiks, si ke të shifini ku ndaj çun. Unë do iki për 5 minuta. Shifini me vërtet s'po ta merren. Kush ma E, qenë gjeni adresën e saktë babales, o po. Du Po adresën gjoni e saktë. zhurmët, kanë ardhur kontrolli. Edhe unë po rrezikoj për Po lëmë vajla që bërë me gjithë kontrollin për e. Ka ardhur kontrolli, po i bien gjitha dyerve. E, Kështu që A, o. më ke fiksu ti mos sot. Sot Të rrahur me të qeshur. Mishira, këne i thot t'fala, këne i thot t'fal, në shti, o burr, ai, kalo, lene, lene. Ka fal kjo, po jo. do ta mbaj live-in hapur të them edhe këtyre kur të vinë me rob shtëpi, do ta rrita këtu kur të vinë tani të them do mbaj hapur ta kthejnë ata të them do Kusho, rraf. kur, e, kur, kur të fol pronari live, Po o, ti po po, Aron, polici polici. po, Aron, Apo kur, do ta kur, mbaj fol, hapur ti qi motrën pi të them do ta rraf çita sot. kur, kur, kur fol pronari live-it që thot, marrë, ka marru çdo gjë, në shi, Jo, s'ka Po, mbaruar, shoh, s'ka mbaruar se ti Jo, e s'ka le me mbaruar. E, policinë. u, kalo, E le me polici ti, e le me polici. Hajde, kujdes, o po. Hajde, hajde. Ika se futem për 10 minuta shuna. Ka iku, ka na iku të profesor. Iku. Ka na iku drejtori, drejtori. E, po a din kë kë se kupton një gjë, shok se ti e shoh familjen dikujt ta falë, për shembull X-i po ka kushërin e tij, do thotë valla ke shoh vajzën e tij, s'ta me pse ka pjerë kushë ajo, ose s'ka pjerë la për shembull. Do të thonë më E, po, se ata janë ca çuna që ai ka njerëz të vet në në Gjermani që janë në të njëjtën qytez. Po valla po i thonë edhe babale se shok po të rrojmë aty. Po kush ose ti si si mi fal ti ti. Ose nga ti na u sha, thot, ti dole aty. Jes, na.